lutemi për te që Zoti ta gradoj me gjenet. Ama Zoti ja ka garantu gjenetin, sepse shahidi nuk ka shpërblim tjetër të Zoti. Çünkü şehitliğin Allah ka të nda başka bir karşılığı yoktur. Vetëm gjenetin. Përgëzoj policinë e Kosovës. Buradan Kosova'nın polis teşkilatını tebrik për ederiz. Punën e shkëlqyer të kryer të tyre. Orada yapmış oldukları bu güzel işten ötürü. Nuk atakohet Kosova. Nuk kem vend për terrorist. Në këtë ditë gëzohemi çdo gjithë ne, jo vetëm ju. Kur i kthehemi memorizimit Kur'anit, më njëherë na shkon mendja tek Muhamedi alayhi salam. Ati i mësonte mësuesi i tij Xhibrili Kur'anin përmendsh, ndërsa juve ju mësojnë hoxhallarët e juaj. İçerisinde yer almak hepimiz için mutluluk ve onur kaynağı. Është krenari dhe një gëzim i papërshkrueshëm për të marrë pjesë në një ceremoni si kjo e sotmja, megjithse do të them këtë duke u bazuar në të gjitha atë kohë të gjatë shërbimi këtu me ju, mes jush për ju. Është një ngjarje e madhe dhe e veçantë sepse unë për herë të parë prezantoj në një tubim me 17 hafiz. Jam shumë i lumtur sepse këta i konsideroj një halk të një zinxhiri të gjatë që na çon drejt Mekës dhe Medines dhe na lidh me hafizin e parë të dashurin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam.